Nëse merrni medikamente pa recetën e mjekut dhe pas një kriter, ju i kanosni vetes rreziqe të mëdha. Përfytyroni, nëse barna të rrezikshme u injektojnë kafshëve, nga të cilat shpërndahen produktet shtazore të njerëzit. Në Shqipëri, masivisht shiten barna veterinare të rrezikshme që vijnë nga vendet e lindjes kontraband. Nga tregtia pa receta, të antibiotikët e ndaluar, përdorimi pa kriter dhe falsifikimi i etiketave. Një skemë e madhe abuzimi po ngarkon shqiptarët me sasi të frikshme antibiotiku që i marrim nga ushqimet. Mjekësia umane sot ka një shqetësim madhor, ato që njihet si rezistenca mikrobike. Thëndryshe, pa fuqia antibiotikëve për të vepruar ndaj sëmundjeve të ndryshme. Kjo ndodh kur njerëzit përdorin antibiotik në sasi të mëdha, çka u jep imunitet mikrobeve. Mjekësia umane po përpiqet ta luftojë fenomenin, duke minimizuar përdorimin e antibiotikëve. Por, një sistem paralel mjekësor, për të cilin nuk flitet, rrezikon të zhbëjë përpjekjet kundër antibiotiko-rezistencës. Ndërsa ruhemi për të mos kriju rezistencë e problemet tjera në mjekësinë umane, mjekësia veterinare dhe problemet e tjera mund të vinë në pjatën që ne konsumojmë. Duhet një investim shumë i madh për kontrollin e zinxhirit të prodhimit të produkteve veterinare. Është njësoj sikur njeriu të marri antibiotik me sasi të vogla vazhdimisht gjatë jetës së tij. Por nuk i merr direkt, i merr nëpërmjet ushqimit. Një medikament human i dhënë jashtë çdo lloj kontrolli nga mjeku dëmton personin që e përdor. Ndërsa një medikament veterinar, antibiotik veterinar apo medikament tjetër i përdorur pa kriter nga persona të cilët duan të abuzojnë apo fermer apo specialist, dëmton gati një shoqëri të tërë. Referuar të dhënave zyrtare nga Autoriteti Kombëtar i Veterinarisë, Shqipëria importon në vit plot 1.176.000 kg produkte mjekësore veterinare. Pra, rreth 1.100 ton. Një sasi tronditse që arrinte njeriu si konsumator i mishit dhe produkteve shtazore. Nëse llogarisim në raport me 2.8 milion rezident që jetojnë në vend, çdo person merr mesatarisht rreth gjysmë kilogram antibiotik në vit pa e ditur. Është e pa imagjinueshme, por është e fakt. Sepse nëse çdo rritës mashtrues shkon në një farmaci veterinare dhe kërkon, thot për diçka dhe ajo lëshohet pa kriter, kuptohet dhe ai s'di, dhe kjo duhet përkthyer në pasojat që i vjen konsumatorin tavolinë. Këtu sëmuren me dhjetra dhe me qindra njerëz. Nuk themi se smuren për momentin, po gradualisht, pak sot, pak nesër e me radhë, krijojnë probleme që lënë mbetje shumë të rënda në shëndetin e njeriut. Barnat që ne përdorim kryesisht lënë mbetje, pra depozitohen në organizmin e kafshës. Dhe në momenti që ne këto produkte ose i ekskretojmë nëpërmjet qumshit dhe mëtej në produktet që ne përftojmë, dhe kuptohet në fund fare këto janë pjesë e ushqimit tonë. Bazuar në ligjin për veterinarin, çdo produkt mjekësor duhet kaloj disa filtra para se të dalë për përdorim. Në nenin 85 të ligjit, përcaktohet se pranohen për regjistrim produkte mjekësore veterinare që kanë certifikat tregtimi në të paktën një prej vendeve të Bashkimit Evropian ose të pajisur me certifikat nga Agjencia Evropiane e Vlerësimit të Barnave, EMA. Pra, e njëjta agjenci që certifikon barnat umane. Dorëzohet dosja, kalohet në komision dhe vetëm pas kësaj lejohet. Fillimisht autorizimi i tregtimit, kështu quhet, jepet për një periudhë 5 vjeçare dhe në rast përsëritje pastaj është pa afat. Sigurisht që mjekësia veterinare ka të njëjtat ligjësi, të njëjtat rregulla që ka dhe mjekësia umane, pra duhet mendoj për jetën marrapa për efektet në jetën e njeriut dhe sidomos në brezat e ardhshëm. Komisioni shtetëror përbëhet nga 2 përfaqësues të strukturës përgjegjëse për veterinarin pranë ministrisë, 2 përfaqësues të ISUV-s, Institutit Përgjegjës për Analizat, dhe 1 përfaqësues i Fakultetit të Farmakologjisë.
Bazuar në vendimarrjen e komisionit, kjo është lista e barnave veterinare zyrtare, e cila na është vënë në dispozicion nga Ministria e Bujqësisë. Atyre nditen 794 medikamente të lejuara në tregun shqiptar. Mes tyre, ka edhe barna të prodhuara në vende si Kina, Peruja, Argentina, India apo të tjera shtete me standarde të ulta. Regjistrimi i barnave jashtë BE-s pranë institucionit përkatës është një procedurë që ka ndodhur ndër vite dhe ndodh edhe sot. Nëse në treg ekzistojnë produkte të cilat nuk ekzistojnë në listën e miratuar përkatëse, pa diskutim ky është një aktivitet ilegal dhe pa diskutim që ka impakt negativ mbi shëndetin e kafshëve, por njëkohësisht ne po aq na intereson dhe shëndeti human. Tani, le të verifikojmë disa medikamente në mënyrë rastësore nga lista zyrtare. Injection likomicin, spektinomicin është barna e parë në listë. Nëse kërkon në faqen zyrtare të EMA në internet, ajo nuk rezulton të jetë e certifikuar. Pra, kjo do të thotë se është regjistruar duke shkelur hapur ligjin dhe mund të konsiderohet me rrezik. Le të shohim një tjetër medikament nga mesi listës, konkretisht Entervet, që mban numrin rendor 188. Sërish, nga kontrolli në faqen e EMA, rezultoni pa certifikuar. Tani të kontrolloj medikamentin Virkon S, me numër rendor 335 në listë. Sërish, nuk rezultoni certifikuar nga EMA. Nëse ky medikament dhe të tjerë që ilustruam më sipër do të ishin të certifikuara, atëherë do të ilustroheshin edhe në faqen zyrtare me dritën jeshile të aprovimit. Shembull konkret është Nobilis IB 491. Rezultoni i aprovuar nga EMA, siç duket në faqen zyrtare në internet. Ne morëm disa shembuj konkret, por situata është shumë më serioze. Afro gjysma e barnave të regjistruara nuk janë të certifikuara nga EMA. Drejtoria e politikave pranë Ministrisë së Bujqësisë thotë se nuk ka asnjë PMV të regjistruar në kundërshtim me ligjin. Ky realitet duket se nuk shihet as nga Instituti i Sigurisë Ushqimore, që pretendon se ka pranuar për analiza për efekt autorizimi vetëm medikamente me certifikatën evropiane EMA. Në fakt, ne vërtetuam se kanë hyrë me qindra barna pa certifikatën EMA. Kjo e dyshime se nuk realizohen analizat e principit aktiv dhe nuk verifikohet dokumentacioni. Bari kur hyn për herë të parë në vendin ton, depozitohet pranë ISUV-s, Institutit Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, dosja dhe mostra për analizë për lëndë aktive. Me sa duket dhe nga eksperienca jonë si veteriner në teren, me sa duket analizat për lëndën aktive origjinale të barit nuk kryen pranë ISUV-s. Por kjo nuk përjashton mundësinë që barit mos ndiqet dhe nga ana dokumentare me vendin e tij të origjinës. Bazuar në këtë gjetje, ne ju drejtuam Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë me një kërkesë për të realizuar disa analiza konkrete për PMV të caktuara. Përgjigja që morëm ishte refuzuese. Në një tjetër shkresë, ISUV ne informon se në 10 vitet e fundit, në laboratorin e kontrollit veterinar, janë analizuar 983 barna. Ne kërkuam autorizim për të ndjekur nga afër të paktën një procedurë analize rutinë të principeve aktive, por sërish, kërkesa nuk u pranua. Në një raport të KLSH që Top Story e disponon të plot, nënvizohet një detaj tepër i rëndë, për të cilin askush nuk ka folur dhe mbajtur përgjegjësi deri sot. Në vitet 2018-2019, laboratori për analizimin e produkteve mjekësore bujqësore nuk ka funksionuar. Kjo ngre dyshime të forta edhe për laboratorin e barnave veterinare. Në informacionin që unë kam, ne nuk është se kemi laborator shumë specifikuar për kontrollin e principit aktiv të një bari. Sugjerimi im është që ne të kemi një qendër të vetëm për kontrollin e barnave, ai të jetë veterinar dhe human, ku procedurat dhe principet aktiv që analizojnë është e njëjta. Ne gjatë praktikës tonë veterinare hasim probleme gjatë përdorimit të medikamenteve. Pasti, në qarkullim gjenden shumë preparate të cilat tjetër gjë thonë etiketë edhe tjetër lëndë aktive përmbajnë brenda. Në letra janë të shkruara mirë, por nuk ka kontroll. Ne mbyllim syt për të kaluar hapjen e parë dhe përfitimin e parë, pa menduar për të nesme, pa menduar për brezat që vijnë.
Kërkesa e Top Story ndaj SUV për analizimin e disa mostrave bazohet në shqetësime alarmuese të veterinerëve nga terreni për produkte mjekësore që kanë lëndë aktive të ndryshme nga ajo që përmban etiketa. Një prej produkteve për të cilat kemi marrë disa denoncime është Topantivit, i prodhuar nga kompania kineze. Kjo barn përdoret masivisht tek gjelat e detit apo shpendët e pularive që furnizojnë tregun. Ky preparat që ju po më tregoni ka pas raste dhe problemet shumë të në treg, pasi specialistë e rinj veterinar mbështeten mbi etiketën e tij që tregon që është një produkt me përmbajtje vitaminike, ka tjetër lëndë aktive nga shtregon etiketa. Një medikament kur paraqitet me lëndën bazë, pra që mund të jenë vitamina, mund të jenë elementë të cilët në pamjet parë nuk përbëjnë asnjë problemi dhe për përmbajtjen e tyre realisht nuk përbëjnë problem. Duhet që këto qendrat e kontrollit barnave të mirë përcaktojnë nëse përveç principit aktiv ka dhe elemente të tjerë apo ne referohemi vetëm principit aktiv, pra që dhe këtu bëhet ndarja e këtij problemi. Medikamenti Topantivit është në formë tablete të verdhë dhe ne kemi gjetur lirisht nëpër farmaci në Tiranë, Durrës, Lushnjë e Megjer. Ky bar është i pacertifikuar nga autoritetet tona dhe këtu qëndron shkelja e parë e rëndë. Pra, nuk duhet të ekzistonte në qarkullim. Një fermer, identitetin e të cilit nuk do ta zbulojmë për arsye sigurie, ka bashkëpunuar me Top Story duke realizuar blerje barnash në disa farmaci rastësore. Ne ndalemi fillimisht në një farmaci në zonën e Saukut në Tiranë. Aty, bashkëpunëtori i misionit kërkon barna për gjelat e detit. Ajo që i ofrohet janë pikërisht disa tableta Topantivit. Sa i lasë, kam ja 20 gila deti. Të nga këto kokra? Po. Ja kokra, po. Beja, ja 20 kokra. Tani, të shohim konkretisht medikamentet që fermeri bleu. Tani sa vade tek një farmaci veterinere këtu në Tiranë, mora një ilaç strepto që e thonë, kam marrë edhe 40 kokra për gjela deti. Nuk kam padur recetë, fare. Do të zhvendosemi disa kilometra në Maminas, ku fermeri kërkon disa kokra për gjelat e detit. Ajo që i ofrohet është e njëjta gjë si në farmacinë e parë. Kam sa gjela deti më duhet sa ilaçe. Kokra, vitamina C. Sa gjela deti? Kam ja 3 copë. 3 copë, të duhet kokra? Për vitamina. Nga i kokët të duhet. Qa peshe kanë? A vjen edhe 4 kg, 5 kg shkutë. Duhet nga 2 kokra. Nisur nga shqetësimet e veterinerëve, disa nga këto tableta të blera në farmacit që treguam, por edhe në Durrës, Lushnjë e Megjer, ne i kemi dërguar në Itali për analizimin e lëndës aktive. Analizat u realizuan në laboratorin Ion Source and Biotechnology SRL me vendodhje në Milano. Mostra është dërguar në datë 11 nëntor dhe përgjigjja ka dalë në 19 nëntor të vitit 2021. Zbulimi nga analiza është tronditës, duke përligjur shqetësimet e shprehura nga veterinerët për Top Story. Në lëndën aktive rezulton përmbajtje e dimetritazolit dhe furazolidonit. Të dyja këto lëndë janë të ndaluara rreptësisht, pasi është vërtetuar se kanë përmbajtje kancerogjene. Ky dokument i Bashkimit Evropian mandatën 27 korik të vitit 95 dhe njofton ndalimin e përdorimit të dimetritazolit. Arsyeja siç nënvizohet aty është përmbajtja kancerogjene që transmetohet nga produktet e njeriu. Pra, një medikament i ndaluar prej 26 vitesh tregtohet lirisht në Shqipëri, i maskuar në një tjetër emër. Dimetritazoli është një preparat i ndaluar që nga 1995 në vendin tonë, por çuditërisht gjendet me sasirat konsiderueshme, për mos thënë me tonelata, për konsum. Është një produkt i cili është larguar nga tregu për vetitë e tija kancerogjene. Është e çuditshme se si autoritetet nuk e kanë arritur ta zbulojnë në treg një medikament të rrezikshëm që ne i gjetëm lirisht, madje si ofertë të parë të farmacive. Nëse i SUV, autoriteti veterinar dhe AKU kanë realizuar analizat sipas planit kombëtar,
si ka mundësi që nuk është arritur të konstatohen mbetje dimetritazoli dhe furazolidoni tek produktet shtazore. Është e qartë se laboratorët ose nuk funksionojnë, ose procesi i analizave është fiktiv. Me djenin time nuk kanë gjithë vendin. Ka laborator vetëm pranë AKU-ve, po nuk e kryejnë këto shërbime kontrolli, nuk e bëjnë këtë gjurmim për mbetje që mund të jenë të mishi, kafshë. Përgjegjësia direkt bie mbi autoritetin veterinar rajonal i cili kontrollon farmacitë veterinare. Por me sa duket, procedurat janë në kuadrin e fiktivitetit. Një pjesë e madhe produkteve mjekësore veterinare që përdoren kafshët, që prodhojnë ushqim, lënë mbetje. Dhe ajo duhet filloj që tek mjeku veterinar që do vendosi diagnozën, do të kryej trajtime pranë kafshët, duke vazhduar pastaj tek fermeri. Duhet që të kemi mirë funksionim të laboratorëve, duhet të kemi mirë funksionim të aktivitetit veterinar në terren dhe vetëm në këtë mënyrë ne do të mund të identifikojmë raste sporadike ose raste të veçanta të cilat mund të përdorin medikamente të papërshtatshme ose të ndaluara për të përdorur. Përdorimi i medikamentit kancerogjen që përfundon te ushqimet tona është vetëm njëra gjetje e një sistemi abuziv përballë të cilit zyrtarët ose janë të implikuar ose kanë mbyllur syt. Rrjeti i farmacive është i të mbushur me barna të rrezikshme të futur kontraband ose në nundën e autoriteteve. Jemi në fshatin Flak të Durrësit. Ky është Erion Biçaku, një blegtor i cili në fermën e tij ka mbi 230 dele. Ai tregton qumësh dhe mish. Biçaku na vën në dispozicion certifikatën e regjistrimit dhe librin e fermës, ku shënohen të gjitha mjekimet që jepen kafshëve. Aty përcaktohet periudha e pezullimit të tregtimit të produkteve kur janë trajtuar me antibiotik. Po, libër ferme, certifikat, komplet, gjitha matrikullume, gjithë tufa është matrikullume. Mirë për subvencionet të shteti nuk ka vu dorë asnjëra, subvencione asnjë as. Ka një pjesë që mbajnë shënime sipas mënyrës tyre, por kjo duhet të jetë një model unik që të përcaktohet nga autoriteti duke përmbushur kërkesat ligjore. Çdo veteriner në terren duhet të jetë i identifikueshëm, duhet të jetë i personi i cili për ndërhyrjet që bën në shëndetin e kafshëve duhet të lejë shenjë, pra duhet të firmosi, duhet vullosi. Nëse ne identifikojmë mbetje të medikamenteve të paregjistruara në vend, është ai personi përgjegjës për këtë aktivitet jo korrekt, jo legal. Në pjesën e parë të dokumentarit, ne zbuluam sasinë të rënditse prej gjysmë kilogram antibiotik që përfundon mesatarisht çdo vit në organizmin e çdo shqiptari nga produktet shtazore. Mes barnave që tregtoheshin, zbuluam se si shpërndahej në një tjetër emër lënda e rrezikshme dimetritazol. Këto medikamentet që blejmë, qëllojnë herë, qëllojnë kineze, herë qëllojnë me fjalë gjona që ne nuk i dim, se fermieri nuk është se ka bo shkollë, ka bo e ditë lexoj anglisht, a ditë që ti përkthej. Ilaçet nuk janë as përkthime as shqip. Fermeri ynë do të ndalet në farmaci të ndryshme, ku do të kërkojë medikamente pas një recetë dhe do të shohim se ajo që ofrohet masivisht janë barna të ndaluara. Këtu jemi në një prej farmacive më të mëdha në vend, pranë shkollës Hari Fulc në Tiranë. Fermeri kërkon medikamente për shpendët pas një recetë. Kjo është skelia e parë. Kam ja 150 zoq shumë. Zoq fushë, po më kanë një gërgere. Ka pasysh, unë sigurisht ka kelu gjë në gërykët. Nuk kam alternativa shumë të thjeshta. Ha. Domethënë që e përgjithsoj. Dhe them. Po bëri punë kjo, hajde merr të tjetrën. Do të bëj atë, do të jap atë që të duhet, që të mbarosh punën mos dish për hap. Okej. Sa është mundar. Okej. Ke 150 copë. Po. Sa peshon një kështu peshë gjallë? Atë mund vija ke pasur. Tani, do të shohim se çfarë ka sugjeruar farmacisti. Medikamenti u lëshua thjesht bazuar në sqarimin e fermerit mbi simptomat e shpendëve. Pra, shpendët nuk janë vizituar nga veterineri. Jam afër tek Zoguzi, te një farmaci veterinere. Erdha kërkova ilaç për vrojt,
pa udhëzim nga mjeku, ai më dha këtë ilaç, përdore, më tha 7 ditë rrjetë. Po e dini çfarë është ajo? Unë të ka nuk e di fare se çfarë ilaçi je. Ne kryen verifikime për medikamentin në formë pluri që u servir pas një etiket. Dhe sipas disa veterinerëve, bëhet fjalë për dimetritazol. Në pamundësi për analiza, pasi asëm në refuzimin e ISUV, i takon institucioneve të bëjnë verifikimet për kace. Ajo çka duhet me sy të lirë, nga prekja dhe nga vëzhgimi, mua më le dyshime se ky është dimetritazol. Normalisht një analizë më specializuar laboratorike do ishte më e saktë në diagnozë, por nga njofja dhe nga prekja dhe nga ngjyra, për mua ky është dimetritazol. Përveç kësaj, një produkt nuk mund të tregtohet në këtë lloj forme pa një etiket, pa një fletë shoqëruese në të cilën tregoj përbërësin e produktit apo përbërjen e tij të brendshme. Preparat në formë pluri është forma e dytë e tregtimit të dimetritazolit në treg, pas asaj që ishte maskuar në një tjetër barn. Kur janë të pacertifikuara, gjithmonë dihet, nuk ke nevojë të bësh studime, që nuk duhen përdorur. Nga ana tjetër, vetë Komuniteti Evropian ka eliminuar edhe antibiotik të certifikuar mbas përdorimit disa vjeçar me studimet që kanë bërë, sepse rrisin masën e prodhimit në sasi të papranueshme. Dimetritazoli është rreptësisht i ndaluar e përpasoj nuk rezulton në listën e importeve të doganës. Është e qartë se sasia e këtij medikamenti të rrezikshëm ka hyrë kontraband nga Kina. Ka të dhëna që në Shqipëri janë disa kompani që e fusin me tonelata, duke deklaruar si vitamin, njëjtë siç veprohet me topantivitin. Ne kërkuam informacion nga dogana për kompanit që sjellin vitamina nga Kina, por u refuzua vënia në dispozicion e këtyre të dhënave. Tani do të ndalemi edhe një herë në farmaci në zonën e Saukut. Veç medikamentit për shpendët që rezultoi dimetritazol, fermeri kërkon trajtim për lopën. Zonja që shërbente telefonon dikë, pasi me sa duket, ajo nuk është farmaciste. Dhe do kam një klientë, i ka një lopë që her pas here i bëhet mastit të gjiri, të njëri gjiri. Edhe ai do tash t'i bëj një gjilkor. Ka e gjire e ka prishur, dhe të tjera tjera. Jo, të tjera tjera, jo. Medikamenti që ofrohet është biocilina. Ky medikament rezulton i regjistruar në listën zyrtare. Por, autorizimi është i jashtëligjshëm, pasi nga verifikimi në faqen zyrtare të EMA-s nuk rezulton i certifikuar. Për më tepër, fermeri nuk mori asnjë këshill mbi periudhën e pezullimit të tregtimit të produkteve deri në shpërbërjen e antibiotikut. Kjo do thotë se mbetjet shkojnë te konsumatori. Një nga hallkat më të rëndësishme të medikamenteve veterinare është respektimi i asaj që quhet karenca. Pra koha e pezullimit të mishit apo qumshit apo produkteve të tjera të kafshëve për konsum. Në fakt, kjo lë shumë për të dëshiruar në Shqipëri. Pasi ne sot në treg kemi 2 veterinerë që kryejnë shërbime. Kemi veterinerë dhe shtetit, të cilët injektojnë preparate për llogari të tyre të kafshët, por kemi edhe veterinerët privat të cilët nuk konvegojnë fare me veterinerët e shtetit. Me kafshët normalisht duhet të operojnë vetëm veterineri privat. Ai mban përgjegjësinë për monitorimin, mjekimin, trajtimin, librin e mjekimeve të kafshëve deri në momentin e thertores dhe veterineri zyrtar është ai i cili bën mbikëqyrjen, monitorimin e këtij procesi që lart përmenda. Ka konflikt thellë interesi. Nuk mund të lëshoj certifikat veterinare veterineri zyrtari ta kontrolloj po veterineri zyrtar. Përgjegjësi i farmacisë së Saukut, sipas informacioneve që kemi siguruar, është një prej inspektorëve të shërbimit veterinar shtetëror. Pra, personi që do duhet të kontrollonte respektimin e rregullave, gjendet vetëm me të tilla shkelje dhe konflikti interesi. Subjekti rezulton i regjistruar në qendrën kombëtare të biznesit me emrin e bashkëshortes si person fizik, me objekt veprimtarie shërbimi veterinare dhe tregtime pakicë të aksesorëve veterinar. Pra nuk ka asnjë licencë për tregtim barnash dhe i gjithë aktiviteti është i jashtëligjshëm. A mopsi civil në shkje? Më cili? Strepta, s'ke strepta? Dëgjoj, kjo është me mira. Fata nuk ban ajo është me mirë faktisht. Dëgjoj të shë, ai përderisa të ka dhënë te,
ka 25 edhe është mjeku më i mirë i zonës tonë. Edhe ai e din më mirë se Procedura duhet funksionojë një lloj siç funksionon dhe farmacitë humane. Edhe dhe farmacitë veterinare, tërheqja e një bari duhet funksionojë me urdhër të mjekut, me recetë. Në fakt, rastet konkrete që ne po tregojmë janë pasqyrimi i një fenomeni masiv në të gjithë vendin. Shkeljet me recetën, mungesa e këshillimit për respektimin e karencës dhe tregtimi i barnave të rrezikshme janë mënyra se si operojnë thuajse gjithë farmacitë veterinare. Ka një rregullore të miratuar të medikamenteve, që është botuar dhe në fletorin zyrtare, aty është propozuar dhe një model recete, pak është bërë për ta bërë funksionale. Për sa kohë nuk ka veteriner shërbimi në teren, nuk ka asnjë lloj veterineri të lirë, por janë të gjithë shtetëror, receta veterinare nuk funksionon. Aktualisht ka teknik të mesëm, të cilët nuk kanë drejt recete, ka mbaruar shkollën e mesme veterinare. Top Story do t'i drejtohet një tjetër farmacie në shkafanet të Durrësit. Sipas informacioneve, edhe në këtë rast, përgjegjësi i farmacisë rezulton inspektori i shërbimit veterinar të zonës. Kam një lop që më shprishur njësis. Kena ata të beta? Për mas 3 si. Pa. Në me 2 cofë. Pa. Po bëna, i heri bie, hera ke pasës. Kene më bilaqe për që tonë. Shikojmë. Qa gjylpera i ben? Qa gjylpera i ben? Dhe të të freskët. Po mirë, dhe kemi ben. Ka mjaft raste, ka raste ku veterinerët zyrtar dhe ushtrojnë aktivitet privat në zonat të caktuara. Me kafshët kanë punë aktiviteti privat dhe autoritetet shtetërore e monitorojnë, e kontrollojnë për sa i përket zbatimit të legjislacionit. Ne kur shkojmë në ambulanca që vizitohemi, a marrim medikamente nga mjeku që na viziton në ambulancë? Jo. Në vijim, do të drejtohemi në Lushnjë, e konsideruar si kryeqendra jone e bujqësisë dhe blegtorisë. Në farmacinë e parë, fermeri kërkon barna për 30 gjela deti pa paraqitur asnjë recetë. Do vere 30 një ditë, 30 ditën tjetër. Ose mund bësh Të plot to, apo? të plot. Tani mund bësh dhe ata që bëjnë në shumë. Mund mos i bësh gjithë, mund bësh ata, mund i bësh dhe 3-4 ditë. Qofse i veçon. Po e mira është e japësh e jesu dhe shtrydhja qofse ka qurre nga undët. Në rregull. 2 ditë dhe 3 ditë atyre që janë, një tablet, një krerë. Të paktën sëmundjet frenohet aty. Tani mund bëre 60 kokra. Ajo që ofrohet nga farmacisti janë tabletat e verdha të Topantivitit, të njëjtat që gjetëm edhe në farmacitë të tjera, dhe nga analizat në Itali rezultuan se kanë dimetritazol dhe furazolidon, lëndë kancerogjene. Aty fermeri kërkon edhe medikamente për bletët. Farmacisti jep disa tableta pa etiket. Ato nuk dihen çfarë janë dhe nuk kanë asnjë mundësi verifikimi nëse janë në regjistrin zyrtar pasi mungon etiketa. Fermeri i drejtohet farmacistë të dytë në Lushnjë aty pranë. Du një las për gjilë në lopë, së më prish një gjilë lopë, një gjilë para, qarë bëha pasat. Jo, për gjilë i lopë së më shprish. E po të shprish nga jashtë apo? Jo, brenda. Prish qumë, shtim. Një. Edhe këtu, farmacisti nuk jep asnjë këshill blerësit për mbetjet antibiotike. Për një periudhë ai duhet të pezullojë shitjen e qumshtit apo mishit. Fermeri nuk e ka idenë e këtij parametri sigurie. Kjo do thotë se mbetjet antibiotike përfundojnë te konsumatori. Është përgjegjësi shumë e madhe që një veteriner të japi medikamente për trajtuar tufa ose për trajtuar kafshë në mënyrë individuale, pa bërë vizitat mjekësore. Nuk mundet që shitësi i medikamenteve të bëjë dhe rolin e vlerësuesit të shëndetit të kafshëve. Duhet të ndahen këto. Tani, do t'i drejtojmë një tjetër farmacie në Tiranë, te Pazari i Ri. Fermeri kërkon barna për kafshët e imta. Pëdhi, për pleshta, në gërim. Me kidhe me pika kështë. Tu tek Pazari i Ri, tek një farmaci veterinere, kisha për të marrë ca ilaçe, kisha ca dhi, nuk më kërkoj fare recetë. I thash më duhet ky ilaç, okej, më tha, mi dha, unë nuk e di fare se çfarë janë këto.
kod i ka marrë, se që efekti anësorben këto nuk e di. Por le të kontrollojmë barnat. Ultrametrin është antiparazitar i prodhuar në Peru që përdoret për të imtat dhe gjethat. Ky medikament nuk rezulton në listën zyrtare që na është vënë në dispozicion nga ministria. Pra, ka hyrë kontraband dhe qarkullon në mënyrë antiligjore. Medikamenti dytë është Topsipira Tylocal, antibiotik për kafshët. Ambalazhi tregon se medikamenti është prodhuar në Kanada. Në fakt, kompania prodhuese është kineze. Lënda aktive dhe etiketa në të shumta e rasteve të produkteve jashtë Bashkimit Evropian nuk përputhet, dhe kjo sjell që kostu atyre të jetë më e lirë. Jo vetëm kaq, por dhe niveli i përfitshmërisë të barit te kafshët, të preparatit të antibiotikut te kafshët është shumë e ulët. Ne do të zhvendosemi në Kamës për të parë edhe aty fenomenin e tregtimit të medikamenteve të ndaluara veterinare. Bashkëpunëtori i emisionit kërkon barna për shpendët dhe bletat. Bëhet me 50 litra ujë, mos është shumë. Kështu 6.000 lekë. 6.000 lekë. Për sa litra ujë duhet? Sa, doktor? Po? Sa herë t'i bëj me këto? 2 herë. 2 herë me këte? Po, një herë sot, një herë mos natë. Ke ilaç për blet? Kam ja fesë për blet? Çfarë problemi kam bërë? Për morë, i bëj. Po, kam një, kam edhe turë? Për rus? Ja, rus, ja. Le të verifikojmë medikamentet që fermerit janë dhënë nga farmacisti pa recetë, ashtu si në çdo farmaci. Këtu jemi në Kamës, kam 2 ilaçe, vata tek një farmaci veterinere këtu në Kamës. Kërkova 2 ilaçe, një për blet edhe një për pulat, pa recetë fare. Unë nuk i di se çfarë janë këta. Medikamenti Mitak, i prodhuar në Serbi, përdoret për bletat. Në listën zyrtare, nuk rezulton i certifikuar e përpasoj, ndalohet përdorimi i tij në Shqipëri. Ne verifikuam listën me medikamentet e importuara prej vitit 2014 dhe nuk rezulton askund. Mitak është futur kontraband pasi është i ndaluar përdorimi. Medikamenti që ne siguruam e ka datën e skadencës 30 gusht 2021, ndërsa blerja nga Top Story është realizuar në muajin nëntor. Ky medikamenti që ju po më tregoni, por edhe shumë medikamente të tjera në Shqipëri, kryesisht jashtë Bashkimit Evropian, hynë në kontraband, sepse janë të ndaluara për të përdorur tek bletat në rastin konkret, apo dhe preparate të tjera tek kafshët të tjera. Medikamenti tjetër i bler është Tikstop, një antiparazitar për shpendët i prodhuar në Kinë. Ky bar nuk duhet jetë në qarkullim, pasi nuk është i certifikuar nga autoritetet. Si mund të hyjnë antibiotik të pa kontrolluar, pa regjistruar? Pretendojmë që të hyjmë në Europë mes. Ka të përcaktuar llojit e antibiotikëve të kimikate që përdoren në blegtorin, bujqësi dhe kudo. Pse mos të mbajmë atë listë, pse mos të zbatojmë ato kritere? Pse shqiptari është ndryshe? Autoriteti kombëtar i veterinarisë thotë se ka konstatuar një rast të vetëm mbetje antibiotike, e cila nuk ishte shënuar në librin e fermës. Në fakt, ne vërtetuam lehtësisht se shiten masivisht medikamente të ndaluara dhe nuk bëhen shënime në librat e fermave. Është përgjegjësi e autoriteteve veterinare, të cilat normalisht her pas here ushtrojnë kontrolle. Pjesa tjetër e monitorimit të mbetjeve, plani kombëtar monitorimit të mbetjeve, nëse unë në thertore marr kampione, i analizoj në laborator dhe më identifikoj një nga këto elementë që ju lart përmendët, unë e kam të lekë nëpërmjet matrikullit kafshët, kuptoj se nga cila zonë më vjen kjo mbetje kaq e padëshiruar. Po institucionet, çfarë kanë bërë përballë këtij rreziku që na vjen nga ushqimet? Shqiptarët janë të rrezikuar nga konsumi i ushqimeve me mbetje antibiotikësh të rrezikshëm. Siç treguam në 2 pjesët e para të dokumentarit, medikamentet e ndaluara ne i gjetëm me lehtësi. Ato ishin oferta kryesore farmacive. Ne ju drejtuam 4 drejtorive rajonale që kanë në jurisdiksion 12 qarqet e vendit. Në përgjigjet që kemi marrë, institucionet përgjegjëse thonë se nuk kanë konstatuar asnjë barn të ndaluar gjatë kontrolleve periodike që realizojnë. Plani kombëtar i
monitorimit mbetjeve, në kategorinë A të produkteve janë të gjitha lëndë të ndaluara, të cilat në një farë mënyrë, në një rrugë ose në një rrugë tjetër mund të hynë dhe mund përdoren në kafshët bujqësore. Zyrtarisht ne nuk dimë, megjithatë, nëse nuk kontrollon, do të thuash që s'kam. E gjithë kjo situatë, ngre pikpyetje mbi analizat që realizohen për mbetjet antibiotike tek produktet shtazore. Sipas të dhënave zyrtare, në vitin 2020 janë realizuar 1844 analiza për substancat dhe grup substancat. Nëse analiza do të ishin të sakta, është e pamundur që nuk është konstatuar mbetja e asnjë prej antibiotikëve të ndaluar që ne zbuluam në treg masivisht. Jemi të detyruar, bazuar librit të fermës, pra dhe regjistrave të kafshëve, të cilat duhet të jenë të matrikuluar, pra çdo kafshë është e identifikueshme, se çfarë trajtimesh medikamentoze mjeku veterinar realizon këtë. Dhe është lehtësisht e identifikueshme më tej në thertore nëse kafshë të caktuara nga zona të ndryshme kanë apo jo mbetje nga medikamente të ndaluara. Pavarësisht refuzimit të institucioneve për të treguar problematikat e laboratorëve, në përgjigjet zyrtare që na japin, zbulohet skandali me tregtimin e produkteve me mbetje. Konkretisht, Drejtoria Rajonale e Tiranës ka dërguar në ISUV një mostër në 26 qershor të vitit 2020, e cila ka rezultuar pozitive. Si shihet, analiza për mbetjet në produkte është bërë në 2 mars të vitit 2021, pra 8 muaj më vonë. Edhe njoftimi i subjektit është bërë po atë ditë. Pra, për 8 muaj, subjekti në fjalë ka nxjerrë në treg produkte që janë konsumuar nga qytetarët. Produktet që vinë nga Kina apo në vendet të tretat jashtë Bashkimit Evropian kanë një problem sepse periudhën e karencës e kanë mbi 27 ditë apo dhe 45 ditë, ndryshe nga preparatet e Bashkimit Evropian, të cilët periudhën e karencës e kanë të shkurtër, 7 ditë ose 0 ditë në shumë raste. Në dokumentet zyrtare zbulohet një skandal edhe më i madh. Drejtoria e Shërbimit Veterinar të Tiranës depozitoi në ISUV një kampion vezësh në 28 janar të vitit 2021. Rezultati ishte pozitiv. Përgjigjja për fermën ka ardhur vetëm në datë 29 qershor të vitit 2021. Pra, pas 6 muajsh. Kjo do thotë se për 6 muaj, subjekti ka furnizuar tregun me vezë me mbetje antibiotiku të i normave. Zyrtarisht nuk jepen informacione për subjektin, por Top Story ka mësuar se bëhet fjalë për një prej kompanive më të mëdha në vend. Autoriteti veterinar sqaron se për rastin në fjalë është vendosur ferma në karantinë dhe subjekti është gjobitur. Masa e gjobës është vetëm 25.000 lekë për një shkelje që ka dëmtuar mijëra konsumator. Qytetarëve ju janë shitur produkte të rrezikshme, pasi azgjësimi i produktit nuk është realizuar, por vetëm është vënë gjoba modeste prej 25.000 lekësh. Ky është një skandal që i takon të ndiqet më tej nga prokuroria. Këtu defekti më i madh qëndron sepse nuk disponojmë laborator pranë drejtorive rajonale të shërbimit veterinar. Po të kishte laborator, do të bënte edhe gjurmimin e këtyre mbetjeve me objekt risku tek disa kafsh që do të vinin në thertore. Në një raport, kontrolli i lartë i shtetit ka ngritur dyshime të forta se në shumë raste analizat janë fiktive. Aty theksohet se në të paktën 20 raste nuk vërtetohet marrja e mostrës në subjekt. Pretendimi është sa qesharak, aq edhe i rënd. Thuhet se ISUV nuk pranon mostra për analizë pas orës 13:00. Në fakt, orari zyrtar i punës është deri në orën 16:00. Abuzimet të ngjashme janë gjetur edhe te produktet e tjera. Në të paktën 10 raste analizash laboratorike për perime dhe fruta, përgjigjet kanë dalë pas 3 muajsh nga ISUV. Produktet ishin shitur dhe për dëmin të njerëzit, askush nuk mbajti përgjegjësi. Ne jemi drejtuar drejtorive rajonale të veterinarisë dhe autoritetit kombëtar me kërkesa të veçanta për informacion për mbetjet e antibiotikëve. Ajo që bie në sy është mospërputhja e theksuar e të dhënave që na vijnë në dispozicion. Sipas autoritetit kombëtar për vitin 2020 janë konstatuar 53 raste pozitive, ndërsa sipas AKU vetëm 18 të tilla, pra një diferencë tepër e madhe. Në informacionin që Drejtoria Rajonale e Shkodrës i adreson në autoritetit kombëtar, informon se nuk ka asnjë rast mbetje e antibiotiku.
Të njëjtën përgjigje, Drejtoria e Shkodrës si kthen edhe Top Story pas interesimit ton të drejt për drejt. Por, me informacionin që Autoriteti Kombëtar Veterinar adreson për Top Story në vitet 2020 dhe 2021, rezultojnë plot 10 raste pozitive me mbetje antibiotiku për Shkodrën. Pra, këtu dikush nga institucionet gënjen. Pasojat i vuajnë qytetarët. Disa kategori antibiotikësh që përveç efekti kurativ kanë dhe efekte të tjera anësore, që nga degenerimi qelizor, dëmtimet nervore, çrregullimet genetike deri në zhvillimin e keqformimeve të fetusit. Janë probleme që lidhen që ke alergjit, që ke ai që është ndër më të rëndësishme që po vlerësohet është antibiotiko-rezistenca. Ndodh shpesh mbas edhe në njerëz apo në që bëra këtë trajtim po nuk dha efekt, janë arsye se ne shpesh herë nëpërmjet ushqime marrim dhe doza antibiotikesh nga produktet që konsumojmë. Sot gjithmonë më shumë, po ngrihen shqetësimet për çrregullimet hormonale. Literatura shkencore përmend raste konkrete me pasoja, sidomos tek fëmijët, të cilat lidhen me antibiotikët e ushqimet shtazore. Një në Costa Rica në 1985 dhe në Itali në 1986, ku nxënës të shkollave të ciklit të ulët filluan të kenë shqetësime gjinore. Dhe u bë për një herë analiza e dyqanit apo lokalit që shiste produkte dhe u vërtetua që vinte nga mishi i pulës me antibiotik. U ndalua shitja e tyre dhe mbas 6 muajsh që u vuan vetëm fruta perime, këto shqetësime gjinore filluan të eliminohen, të zhduken. Si zbuluam, Shqipëria është ndruar në një lloj parajse për importimin e antibiotikëve veterinar, atyre të lejuar dhe qoftë atyre kontraband. Kjo duket se është favorizuar së tepërmi nga heqja e TVSH-s për produktet mjekësore veterinare. Kjo ka sjellë që në Shqipëri të mos hynë jo vetëm medikamentet BE-s, por dhe medikamente nga vende të treta, për shembull nga Kina, e cila në fakt në lëndën aktive të tyre nuk korespondojnë me llojin e preparatit. Në politikat tona fiskale kemi paradokse të tilla, ku në vend që ato të shërbejnë si në një farë mënyrë bazë mbrojtëse për të shtuar prodhimin vendas, ato shërbejnë nga ana tjetër si nxitëse të importeve, por edhe të cilësisë pa kontrolluar të ushqimeve. Për të dekurajuar përdorimin e antibiotikëve, Maqedonia e Veriut dhe Kosova i kanë medikamentet veterinare në skemën e TVSH. Së fundi, taksimi përmes TVSH është ulur, nisur nga konkurenca e fortë që vinte nga Shqipëria që ka zero. Да, во однос на данокот на додадена вредност, во Македонија та денеска изнесува 5%, инаку изнесуваше до пред година и пол 18%. Ние како комора се боревме да таа даночна стапка да се намали, затоа што сметавме дека на тој начин што лековите се одданечени со повисока стапка, тие се, да речем, не конкурентни и на некој начин стимулираат шверц на лекови. Sikurse të gjitha preparatet tjera do të thënë mjekësore kanë një taks, domethënë të TVSH-s prej 8%, e cila do të thotë realizohet në procesin e importit e gjithashtu, kështu që kjo është konform, do thotë, dhe është rregulluar, do thotë me ligj. Në vendet e rajonit, ekziston shqetësimi futjes kontraband nga Shqipëria i medikamenteve që sillen nga vende të botës së tretë. Ky është një biznes që qarkullon 10 milion euro çdo vit dhe realizohet nga të njëjtit njerëz që i fusin në Shqipëри. Немам точно таква информација, меѓутоа имам информација од дека е тоа регионален проблем, значи затоа што ние како комора имаме воспоставено блиски односи со сите комори од регионот и тој проблем практично е присутен во целиот регион. Значи не можам со сигурност да тврдам кој е изворот на шверцувани лекови, меѓутоа со оглед на она во кој дел на Македонија е најмногу распространет, значи се работи за западна и југозападна Македонија, може да се предпостави од каде е изворот на тој шверц. Janë raste nga individë të caktuar të cilët mbahen nga vendet përreth për trajtimin e kazhëve të tyre apo fermat të tyre. Mund të jetë Shqipëria, mund të jenë edhe vendet e regionit përreth e gjithë ato, por edhe në Shqipëri edhe në vendet e rajonit, kryesisht përdoren vendet të cilat janë të
aprovuara edhe të autorizuar për përdorim në vendet e Bashkimit Evropian apo të autorizuar nga Agjencia Evropiane për barën në këtë rast. Tani, do të ndalemi në situatën e blegtorisë në Shqipëri. Të dhënat sugjerojnë se politika e inkurajimit të importit të antibiotikëve me shumicë nuk ka sjellë asnjë përmirësim në këtë sektor ekonomie. Madje, ka prodhuar efektin e kundërt. Sot, blegtoria është në rënje të lirë. Kur vjen fjala tek të imtat, kemi një rënje drastike të numrit të tyre në Shqipëri. Praktikisht kemi një rënje të viteve të fundit me gati 200.000 krerë të baktive të imta. Sipas të dhënave zyrtare të Instat, numri gjedhëve thuajse është përgjysmuar krahasuar me vitin 2014. Nga rreth 500.000 krerë, kemi zbritur në 363.000. Në rënje është edhe numri të imtave. Në vitin 2014, regjistroheshin rreth 2.8 milion të imta gjithsej, ndërsa sot 2.3 milion, pra 500.000 më pak. Kjo situatë po shton me shpejtësi varësinë në produkte nga Serbia. Po përgjysmohet baktia, po përgjysmohen kafshët e prodhimit mishit dhe të qumshit. Shteti duhet marrë masat i kundërpërgjigjet këtij fenomeni të rënies numrit krerëve. Dhe kundërpërgjigja është nëpërmjet subvencionimit. Fabrikat e përpunimit të qumshit në Shqipëri në masë shumë të madhe po i drejtohen tregut të rajonit edhe kryesisht Serbisë. Subvencionet janë zero, ka 4-5 vite që i bëjmë vetëm dokumenta, letra, subvencionet nuk ka, nuk hipen. Çmimet këtu me TVSH normal, nuk ka ndonjë tregtar që ta uli ti që ke kartë fermeri ose të kesh kështu numër niti që ta japin kështu. Isoj si në treg, sigurisht marrin gjithë tjerë. Të shtrenjta, gjitha me TVSH, komplet. Efekti domino sjell pasojat e siguria ushqimore. Nëse i referohemi sërish të dhënave të Instat, rezulton se prodhimi i qumshtit në vitin 2014 ishte në sasinë rreth 1.1 milion litra, ndërsa në vitin 2020 1.05 milion litra. Përpos rënjes drastike të numrit të krerëve, duket që prodhimi mbetet në të njëjtat nivele. Kjo shton dyshimet për falsifikimin e ushqimeve. Në industritë e bilmetit është gjendur jo pak sasi vaj palme. Përdoret vaj palmës. Kjo dihet dhe vaj palmës përdoret në shumë produkte të tjera, jo thjesht vetëm produkte e bilmetit. Shifni etiketën dhe dëshikoni vaj palmen, produkte e pasqyrisë, në vajin vegetal që shitet. Referuar të dhënave zyrtare nga dogana, në vitin 2020, Shqipëria importoi 2629 ton vaj palme. Nëse për llogarit, me numrin e popullsisë rezidente, i takon që çdo qytetar i vendit ka konsumuar mesatarisht 1 kilogram vaj palme. Tek efektet e acidit palmitik janë problemet me sëmundjet kardiovaskulare. Ndikon shumë në ente gjakut. Edhe vitin e fundit u përmend që 40% nuk e mbaj mend që njerëzit kanë vdekur nga sëmundjet kardiovaskulare. Pasiguria e gjithë zinxhirit të kontrollit dhe monitorimit, qoftë të antibiotikëve dhe qoftë të mbetjeve në produkte, sot e ka izoluar Shqipërinë nga eksportet e mishit dhe produkteve të tjera shtazore. Kemi vezët, peshkun e freskët, kemi edhe të imtat. Jo drejt për drejt mishin e timtave, po produkte të timtave të tjera. Këto kemi që tush të drejtën për të eksportuar drejt BE-s. Ndërkohë, për produktet e tjera, vazhdon ndiqet plani, ndërkohë që akoma nuk është hapur se tush drita jeshile nga ana e autoritetit BE-s. Da, znači nosi živinsko meso, bo procedura, mislim, që дека pri kraja za izvoz na svinjsko meso, znači u granicите në Evropskата unija. Qofse kemi pasur përpara, pra eksportoshim bakti, domethënë, që ishin cilësore, pikërisht për atë arsye që thash më përpara, sepse rriteshin në formë të tillë, natyrore. Më pas filluan të futeshin medikamentet, të cilat hormonale, të cilat prishnin cilësinë, por sidoqoftë kishte edhe një farë eksporti. Tani, për shumë arsye, ajo është zeruar. Dhe përveç kësaj, neve rrezikojmë që të themi që ta shtojmë akoma më shumë importin, qoftë të kafshëve, por njëkohësisht edhe të produkteve, në produkteve të qumshit. Ne kemi pikën më të rëndësishme turistike Llogoran dhe Llogoran mbeti 1 muaj pa mish. Mbeti 1 muaj pa mish qëngjë dhe pa mish keci. Edhe derisa u gjetën rrugë që për mishin që vinte nga jashtë. Vjen nga importi, plotësohet me mishin që vjen nga importi. Në këtë dokumentar, ne zbuluam se një zinxhir i tërë institucionesh kanë mbyllur syt
përballë përdorimit në mas të antibiotikëve të rrezikshëm. Për ushqimet e kontaminuara që marrim sot, pasojat do t'i ndjejmë pas pak vitesh, kryesisht tek brezat e rinj. I takon autoriteteve ligjzbatuese të vijnë në lëvizje dhe t'japin fund palishmërive që rrezikojnë shëndetin e popullsisë së gjerë.